Deri në fund të shekullit, duhani do të ketë vrarë 1 miliard njerëz, kryesisht në vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme, sipas një studimi të publikuar së fundmi. Përveç rritjes së rrezikut të vdekjes së parakoshme, duhani do të rrisë edhe rrezikun e zhvillimit të një sërë sëmundjesh që prekin jo vetëm mushkërit, por edhe organet e tjera të trupit. Këtë e theksojnë edhe ekspertët dhe qytetarët, të cilët shprehen mbi negativitetin dhe rritjen e numrit të duhanpirjes. A puna jone e përditshme dominon si sëmundja invalidizuese, ashtu edhe kanceri pulmonar. Pra, jemi në 50-100 raste më tepër nga viti në vit të rritjes së numrit të pacientëve me kancer pulmonar, ku ne veçojmë që duhanpirësit përbëjnë përqindjen më të lartë të këtij grupi. Vihet re një kurb e cila është e çuditshme për seksin femër. Pra kemi një paraqitje të rritjes së numrit të rastit të seksit femër në mosha shumë të reja, të cilat kur fillojnë dhe ndërgjegjësohen, kur fillojnë dhe mendojnë për riprodhimin e tyre, atëherë mendojnë që duhet të lënë dhe duhanin. Po fenomen negativ, duhani të helmon, ajo dihet. Edhe shoqëria ka rolin e vetë, negativ ose pozitiv. Duhet bë punë edukative, ashtu, duhet merret më shumë edhe shkolla, dhe shoqëria, dhe familja. Jo, do ikim pun, se do marrim në i lek, priti herë. Merru me fëmin më shumë. Nga të gjitha 85 shkaqet e vdekjes dhe 480 sëmundjet e studiuara, pirja e duhanit ishte një faktor rreziku për 22 shkaqe sëmundjeje, 17 për burrat dhe 9 për gratë, dhe 56 sëmundje, 50 për burrat dhe 24 për gratë. Pavarësisht gjinisë, duhanpirësit vdesin mesatarisht 3 deri në 5 vjet më herët se jo duhanpirësit, dhe ky hendek mes meshkujve pritet të zgjerohet ndjeshëm në dekadat e ardhshme, nëse nuk bëhet asgjë për të ndryshuar situatën.